who has the #1 best-selling book in the country. Can you believe that? Kush është libri më i shitur, me sa duket I referohet të librit të publikuar së fundmit Melanie Trump, të cilës I ka dhënë edhe një përqafim në këto momente. Ka një vlerësim, një dedikim edhe për fëmijët e tij. Kimberly, Michael, thank you all. What a help. What a great... Ka përmendur Meradhe dhe fëmijët e tij, Nipri dhe mbesat, ai një nga mbesat e ka përdorur në fakt edhe në konventën e republikanëve, ndoshta për të treguar familjen e tij të madhe, familjen e tij të shëndosh, që është një baba, një gjysh I përkushtuar. She was a great woman, that one. Beautiful inside and out. She was a great woman. I want to be the first to congratulate our great, now I can say, Vice President-elect of the United States, JD Vance. Vjen dhe urime për JD Vance-in, zëvendës presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ai që udhëhoqi në këtë fitore të madhe të republikanëve së bashku me Donald Trump, përshëndet dhe bashkëshorten e tij në këtë moment. Donald Trump. You know, I've said, go into the enemy camp, and you know the enemy camp is certain networks, and a lot of people don't like to. Sir, do I have to do that? He just goes, okay. Which one? CNN, MSDNC. He'll say, all right, thank you very much. He actually looks fine. He's like the only guy I've ever seen. He really looks forward to it, and then he just goes and absolutely obliterates them. Say a couple of words. Mirë, me sa duket tashmë I kalon në vendin JD Vance për një mesazh, për të dhënë edhe ai në një mesazh në këto momente ndaj votuesve, por dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pasi tashmë Donald Trump dhe JD Vance do të jenë e drejtuesit e Shteteve të Bashkuara, pavarësisht demokrat, republikan apo njerëz të paangazhuar politikisht dhe që nuk kanë marrë pjesë në këtë zgjedhje të Amerikës. Dhe në lidershipin e presidentit Trump, ne do të luftojmë për ëndrat tuaja, të ardhmen. Dhe do të bëjmë rikthimin më të fuqishëm ekonomik për këtë shtet. Thank you very much. He's turned out to be a good choice. Ishte kjo një zgjedhje e mirë. Patëm disa nxehtësi në fillim, por e di që truri ishte shumë I mirë. Dhe besoj do të kemi 4 vite shumë të mira bashkë. That little thing called special, we have to make it so. We're going to make this so great. It's the greatest country and potentially the greatest shteti më I mirë në botë dhe kemi potencial të shkojmë larg. We're going to make it the best it's ever been. We can do that. Dhe ta shndërojmë në versionin më të mirë që ka qenë Amerika. It was going bad and it was going bad fast. We're going to have to seal up those borders and we're going to have to let people come into our country. Duhet të izolojmë kufijtë dhe të ndalojmë njerëzit të vinë në Shtetet Bashkuara të Amerikës. We have to let them come back in, but they have to come in legally. Duhet të vinë në mënyrë legale. Let me also express my tremendous appreciation for Susie and Chris, the job you did. Susie, come Susie, come here. Come here, Susie. Chris, come here, Chris. Susie likes to stay sort of in the back, let me tell you. The Ice Maiden, we call her the Ice Maiden.
Chris, come here, Chris. Susie likes to stay in the background. She's not in the background. Come here, Susie. This wasn't expected, but I just want to thank, obviously, President Trump for this journey. It was a great one, and he's a hell of a candidate. And he's going to be a hell of a great 47th president. And this team that we had, the best team, and, of course, even my boss, Susie Wiles, the best. Thank you. Thank you, and thank you, Susie. Look at her. She's shy. I've never seen her be shy before. Susie. They're great. Everybody up here is great. Everybody up here is very special. But the Trump, who did you say? Oh, let me tell you, we have a new star. A star is born, Elon. Now he is. Now he's an amazing guy. We were sitting together tonight. You know, he spent 2 weeks in Një yll ka lindur e quhet Elon, kemi kaluar kohë në Philadelphia dhe në Pennsylvania gjatë fushatës dhe ai ngriti raketën 2 javë më parë dhe kur pash tek largojë ishte shumë e bukur dhe po shkonte 10,000 km/orë dhe thash but I saw it come down and turn around, and it was, you know, it's like 22 stories tall, by the way. It looks a little smaller than that, but it's big. And it came down, and you saw all that fire burning, and I'm saying, only Elon can do this. It must be an Elon. And I tell the story. I told it last night. I had a man on the phone. I had the screen muted, no sound. I was talking to a very important man, happens to be here. And that very important guy, one of the most important people in, I would say, the country, actually. But, you know, I was president, and now it looks like I was going to be maybe president again, so I figured I could ask him to hold. So I asked him to hold. Because, especially because you're going to be president again, they hold. So I took the phone down, and I'm looking at the screen. I'm seeing this crazy thing that's going around and coming down. It looks like it's a crash into the gantry.